Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano nuk e ka përjashtuar mundësinë për vendosjen e sanksioneve edhe ndaj Serbisë. Ai gjithashtu tha se Unioni Evropian është duke monitoruar Beogradin dhe në rast se nuk i përmbushin kërkesat e tyre do të ndërmarrin masa. Këto masa janë të përkohshme dhe plotësisht të kthyeshme në varësi të zhvillimeve në terren dhe vendimeve për deeskalim të marrë nga kryeministri Kurti. BE-ja po monitoron gjithashtu nga afër përmbushjen e kërkesave tona nga Serbia dhe është e gatshme të marrë masa në rast të mospërputhjes, tha Stano. Bashkimi Evropian gjithashtu ka theksuar se situata në verit Kosovës i ka shqetësuar seriozisht. Ne nuk mund të përballojmë paqëndrueshmëri, tensione dhe dhunë. Ne kemi dënuar dhunën dhe vazhdojmë thirrjet për depërshkallëzimin e menjëhershëm nga të dyja palët, u shpreh Peter Stano, teksa dhe shtoi se është thelbësore që palët të kthehen në dialogun e lehtësuar nga BE-ja dhe të ndodhë zbatimi i shpejtë i marrëveshjes në rrugën drejt normalizimit dhe zbatimi i aneksit të saj.